Në Londër u hollon firmat për një prej marrëveshjeve më të rëndësishme për vendin tonë që lidhet me rikthimin në funksion të rrjetit hekurullor, I dal tashmë prej vitesh jashtë funksionit. Ministra e Infrastrukturës dhe Energjisë Belinda Balluku firmosi marrëveshjen me Bankën Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim për financimin e hekurullës që lidh Vorën me hanin e Hotit. Marrëveshje kjo që ministra Balluku e cilësoi të rëndësishme për Shqipërinë dhe një ditë të shënuar për sektorin energjetik. Si pasaj me këtë hap të ri, ne kemi vënë edhe disa gur themeli për projekte që do të zbatohen në të ardhmen. Sot Shqipëria tek flet për energjinë, tek flet për transportin rrugor, tek flet për zhvillimin në të gjitha fushat ekonomike, ka një komponent shumë të rëndësishëm. Atë të rritjes së një tregu që është tregu I turizmit, me një numër prej 10 milion vitin e kaluar, pra në 2023 numri vizitorve, dhe që synimi jonë është që të arrim mbi 13 milion në vitin 2024. Duket qartë nga të dhënat dhe nga shifrat që ne sot ndajmë me opinionin publik, se si po zhvillohet kjo fushë e rëndësishme për turizmin në Shqipëri. Mbi 652.000 pasagjer kanë hyrë vetëm në muajin janar në Rinas, duke e vendosur aeroportin e internacional të shqiptarve në vendin e parë dhe duke lënë pas Beogradin, duke lënë pas Zagrebin, Sofien dhe shumë vende tjera, jo vetëm pra të rajonit të Ballkanit Perëndimor, por të gjithë Ballkanit. Dhe të gjitha këto arritje, pa dyshim duhen mbështetur nga sistemi energjetik, kështu që të gjitha investimet janë shumë të rëndësishme në këto momente, duhen mbështetur nga infrastruktura dhe nga çdo sektor tjetër I cili ka një kontribut të rëndësishëm në sektorin e turizmit që po zhvillohet në këto momente në Shqipëri. Ata janë të interesuar që të mbështesin edhe zhvillimet dhe investimet në sektorin e ujit dhe kanalizimeve, por sigurisht edhe në transportin e gjelbër, si një nga alternativat më të rëndësishme, sidomos për Shqipërinë. Hekurulla Vorani Hotit është nga linjat për të cilën ka patur vëmendje të shtuar pas punës së nisur për rehabilitimin e linjës Tiranë-Durrës dhe pjesës së re në Rinas, teksa vetëm pak ditë më parë u mbyll edhe kontrata për studimin e fizibilitetit që do të lidh Kosovën me Shqipërinë. Vlera totale e projektit është 356 milion euro, teksa do të jetë një bashkëfinancim nga një sër institucionesh financiare ndërkombëtare, ku vendi ynë ka kërkuar UHA. Hekurulla Vorani Hotit kalon në 7 bashki dhe përshkon ultësirën perëndimore të Shqipërisë me drejtim nga jugu në veri. Ajo lidh qendrat urbane të Vorës, Mamurasit, Laçit, Milotit, Lezhës, Shkodrës dhe Koplikut.